e popullësisë më bjetonë sot në varfri, me paga dhe me pensione që sharake, me të cilat nuk përbalojnë do të taksat dhe të shmimet stratosferike të ushqimeve dhe të barnave. Êshtë korupcion arsye falimentimit të bujësis, e shfarosje së blektoris, degradimit të arsimit dhe thelimit të ignorancës. Ku ka korupcion, nuk ka transparens dhe logarithonje, sepse ato e cimë paralelishtë është kjo arsua pëse Shqipëria, kampione për fatë keqë në kontinent, për vjedhjet qeveritare dhe për rëshvetin, është renditur së fund edhe në kryet e listës për mungesën e transparentës dhe publikimit të dokumentave zyrtare. Ndaj nuk ka asë një surpriz nga rezultatet negative të indeksit të hapjes rajonale për transparentën dhe publikimin e dokumentave zyrtare që renditin në Shqiprin me 24.8 pik. Largë Macedonisë së veriut me 27.4 pik. Shumë largë Kosovës me 34.2 pik. Malitëzi me 36.5 pik dhe Serbisë me 50.2 pik. Asë nuk që ditemi nga fakti që mes ministrive që refuzojnë transparentën, kampione do të ishte, Ministria Shëndecisë, që rezulton se nuk ka bërë publike as një vendim. Dhe naturisht që duhet jetë kampione edhe përse të akon tenderave sekret, sidomos gjatë periudos pandemis. Êshtë i gjithë pranuar fakti se shëndetsia falas ka qënë dhe mbetet një nga mashtrimet më të mëdha dhe më të pabesa të rilindjes, ku në njëm dhjetë vite në pushtet, i vetëmi rekord i arritur është që shqiptarët paguajnë 6-10% nga gjepi për shëndetin më shumë se ku në të gjithë Evropën. Ky hendek i madh qeveris i qeverisë me transparencën i jep edhe më shumë shtys vendosmërisë së Partisë Lirisë në luftën kundër korrupsionit dhe rikthimit të nevojës ulurice për transparencë dhe llogaridhënie si shtylla kryesore të demokracisë. Me këtë rast përgëzoj deputetët e Partisë Lirisë që kanë përgatitur tre nisma konkrete ligjore për të garantuar transparencën dhe llogaridhënien duke vlerësuar të drejtën e informimit si një të drejtë kushtetuese të patjetërsueshme të qytetarëve shqiptar dhe si një element kyç në luftën kundër krimit, korrupsionit dhe pandoshkurshmërisë, si dhe duke vlerësuar atë si prioritet kombëtar dhe me bindjen e plotë se nevojitet një luftë e koordinuar ndaj tyre. Deputetët tanë të Partisë Lirisë kanë propozuar konkretisht tre amendamente për ligjin për të drejtën e informimit, për regulorën e kuvëndit dhe në statusin e deputetit. Të treja amendamentet do të avendosim edhe juve në dispozicion. Në praktikën e komunikimit me institucionet qëndrore, lokale dhe të pavarra, janë verifikuar në mnyrë të vazhdueshme blokime të marjes së informacionit, i cili është kërkuar gjithmonë në bastë të ligjit. Këto blokime kanë shkelur shdo ligjë dhe shdo afat ligjor, duke bërt pa mundur u shtrimin e veprimtarisë kontroluese të kuvëndit Republikës Shqipëris për mes deputetve. Në mënyrë të veçantë janë bllokuar informacione për çështje me ndjeshmëri të lartë për interesin publik dhe për implikimet serioze sociale dhe financiare të tyre. Ky bllokim i qëllimshëm i informacionit ka thelluar abuzimin e pushtetit dhe korrupsionin, duke prodhuar pasoja shumë serioze për interesin e qytetarëve, por edhe për financat publike. Ky bllokim i qëllimshëm është evidentuar përmes kërkesave të përsëritura, të cilat nuk kanë marrë përgjigje duke formësuar këshu një qëndrim arrogant e të papranushën të institucioneve qëndrore dhe lokale, si që është edhe rasti skandaloz i bashkisë tiranës, që prekosh refuzon transparentën dhe logaridhonjen. Edhe pas njoftimit të personave të ngarkuar nga ligji për të aplikuar penalitete e sankcionen dhe shkelzve të këti ligji, ka rezultuar që asnjëra palë nuk ka vepruar. Kjo situatë ka i skandaloze, kërkon dhe të rrimish në ndryshime ligjore që parashikojnë përgjësit të qarta dhe të forta, në mënyrë që praktika e blokimit të transparencës dhe logaridhënjës të marrë fund sa më parë. Gjithashtu duat përgëzoj edhe këshiltar të anëvendor, sidomos ata të bashkisë të tiranës, që po bëj një betej dinjë toze në mbrojtje të interesit publik të transparencës dhe të logaridhënjës. Me këtë rast, duat të hedhë poshtë me neveri edhe pretendimet e patsipa dhe të gënjeshtërta të rta të kryetarit bashkisë të tiranës, Erion Velia, gjoja si pasë të cilit Parti e Liris, ka votuar kundër vendimeve për dhënje, ndime ekonomike dhe bonus qëraje për shtresat nevoj, dërko që është krejt e kundër ta. Parti e Liris jo vetëm që i ka miratuar të gjitha vendimet që lidhen me dhënje në ndimes ekonomike dhe bonusin e në tiran, por edhe ka propozuar njësma konkrete për shtimin e fondeve të ndimes ekonomike dhe numrit të përfituesve në mënyrë që të mos shohim më pamje të rënditse, kur përfajsues të shtresa e më nevoj protestojnë për bukën e gojës, para bashkis duke humur edhe ndjenjat poshtë zyre.